Demokratët pasuan njëri tjetëri në foltorën e parlamentit duke u bërë thirje shqiptarve të i protestës së thirur nga opozita më të të shkurt. Të gjithë dham nga një arsye përse duhet zbritur në shesh, ndërsa Sali Berisha ofroj 20 të tila duke i cilësuar ato si premtimet të pambajtur atë e diramës e nisi me punësimin. 4 vjetë më parë ju premtuotë. 300.000 dhe në pune. Gjdo Shqiptar që punësua këto, gjatë këtyre 4 viteve, eftoj të votoj edhiramen. Gjdo Shqiptar që besoj 300.000 dhe së punësue, eftoj me 18. shkurt të i bëjmë gjygin këti mashtrosit pas krupullt, pa moral që konsideron qenje inferiore për të mashtruar të bashkomi, bura dhe gra, me betimin solem, se së mund në mashtoj kushkur. Firet opozitës e ranë edhe në vejshin e mazhorancës, Tauland Bal akuzoi demokratët se po përdorin foltoren parlamentare për qëllime partijake. Pa të deklaruar që protestat do t'i bëni për të kërkuar votimin dhe numrim e elektronikë. Thoni njëri për jush që foli sot në këtë salë dhe përmondi kërkesën tuaj për votimin dhe numrim e elektronikë. Gjithë e din që kërkesa për votimin dhe numërimi elektronik është thjesht alibia, jo e datës 18 shkurt, po e datës 18 qërëshore. Mos nga troni, të dyja janë 18 mëdhjet, po njëra është rëndësishme, është 18 qërëshore. Ku ju do të shënoni humbje e radhës, atë më të thellën. Nuk munguan edhe interpretimet e tjera, qëllimin e protestës të thirur nga opozita, socialisti e rion lidhi me reformën në drejtësi. Ju nuk jeni kur, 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 më të grabitur se sa ne. Dhe kur them ne, kam parasur shqiptarët. Kur? Këtu në këtë salë kanë ministra e që jo vedhëm që ju shpregur një qindar nga pasurje e tyre. E pa verifikuar, e pa kontroluar. Dhe e dyshuar si e pa nishme. Biles e kanë shtuar atë pasurje dhe gjatë tyre tre viteve, dhe në që se kanë diçka. Unë, me këtë qeveri është pikrisht kjo. Kjo protest është e orientuar nga fillimi dherin fund kunder reformës në drejtësi është aqë e qartë sa s'ka ku të më. Shkoni në Rumania, hajtë një prapë dhe prapë këtë përgjigje do të mërëni. Po të di, që reforma në drecësi pas ka qenë në dorën dhe mëshirën e lirë metës, jam gati të atërheqë publikisht votën time prej saj qësot. Po i këtë prej nesh, që jemi pjesë e sistemit, është brenda logikës që mishin do të uaham, po kockën do të tuaruajmë. Nëse ne duk, nuk do të jemi të që të bëjmë këtë dhe tyrë, të jeni të do të bëjmë dikush tjetër, sepse nuk e mbylli do të në përvecë shpirtin e këti populli. Kam frikë se në atë rast nuk do të dini ku të fusë një kokën. Naturisht, unë endë besoj dhe do të luftoj për variantin e parë ju falenderit. Mungesën edhe në këtë seancë të Kryeministit Rama, si dhe atë të ministrave e deputetve të lësëjisë, Opozita interpretoj si shenjë mardhenjëve të thyra mes dy partive kryesore të alancës qeverisëse.